Ju jeni banori klasit? Po, pa tjetër që po. Si është jetesa këtu në klas? Jetesa këtu në klas? Klasi është vendi bukur. Jo është vendi njëjmi, po është vendi bukur. Është vendi bukur, por çfarë i mungon? Ne na mungon infrastruktura. Baza më kryesore për mua është, unë kam kalamajm shkollë, po për fëmijët e vogël ndiqet shpirti. Kam një ndjenjë të thellë për fëmijët. Për shembull, kam bërë gjithë ta punët të bashkisë, aty te ura, ke shkojnë nxënës ke shkolla, të dy krahët e urës nuk kanë vënë një barierë që të paktën të mbrohen fëmijët nga ura. Si e ka emrin ura? Hmm? Ura, Allamonit quhet. Ura e Klosit, ura Allamonit. E kanë bërë urën e re, pas kanë vënë barierë fare për me kalu fëmijët në një krah. Pra tani që në shkolla rrezikohen. Jo rrezikohen, po ka rrezik tu pa ndodh një vdekje nuk bëhet llaf me bë punë. Po keni bërë kërkesë në bashki? Sa s'puna ima ja. Unë si, thjesht, unë thjesht me që i keni intervjisë, unë thjesht me intereson me thamë dy llafe për fëmijët. Pastaj, mendim personal, lofta. 40 vjet, 40 kalamoj me një autobus ose me një furgon 30 vjet, kjo të merr. Po kët kom më tepër se ashtu. Pastaj na kam premtuar se do bëjmë ujë 24 orë, por këtu ka me cisterna ka 30 vjet. Cisterna sot cisterna nesër ne kemi gjel prapë me cisterna. Në kjo është infrastruktura pastaj. Tjetër çfarë i mungon klasit? Klasit i mungon organizimi, asgjë më tepër. Organizimi do thuash nga pushteti? Nga pushteti vendor ndash se populli. Nga ore populli s'ka gjë njëjtë, kemi gjel lapësht. Po ku janë të rinj? Po këto tre kanë hikë, kanë hikë ja shtetit të gjithë, sepse i kanë detyruar që të hikin. Po pse nuk qëndrojnë në vendin? Po ja qëndrojnë. Tani unë jam shofer taksie. Po. Kam dy taksi. Këtu operojnë 7 taksi pa dokumenta. Kam shku deri ke ministri, kam shku tik dikur edhe ministri, ja kam çuar me foto me gjitha, asnjë lloj gjë nuk bëhet. Shefi i qakullimit, shefi u nxjerr, qakullimi rrugor, shefi u nxjerr. Shkepët çfarë pret prej Klosit, çfarë tornat pret nga Klosi? Kjo është e gjitha infrastruktura. Përgjithsisht me çfarë mbahen Klosianët? Klosianët mbahen të gjithë të ardhmë mbahen vetëm me emigracion. Po të mos ishin fëmijët në emigracion. Mos ishin emigracioni këtu ka më duhet të merri. Këtu e ka më duhet të merri se punojnë gjithë minjera, tu ka minjera me mbajt gjysmën e Shqipërisë me bukë. Minjera këtu paguajnë taksa, sa paguaj unë taksi, pagu një minjer në bashki. Ke një thirrje për qeveritarët këtu? Po, i bëj thirrje. Bëj kërkes, jo thirrje. Që ti hapin syt na shofin i hek në gamë vendet të humbura. Se ne jemi vende të... Është lënë harres klasë? Janë, totalisht lënë harres. Premtime shumë, kur vinë fushata, pa, është e mraba, të usnodhët asë jo. Faleminderit. Faleminderit juve.